Një aksident automobilistik ndodhi në rreth rotullimin e aksit rrugor gërmënj treurat në rrethin e Lushnjës përgjatë autostradës Rrogozhin-Lushnjë. Makina me targa LU 41 B përplasi dy fëmijë të cilët udhëtonin me motorcikletë me targa greke. Dy vëllezërit Klevis dhe Albert Myftaraku pas përplasjes nga automjeti kanë dalë jashtë rrugës duke përfunduar në kanal. Pas përplasjes drejtuesi i automjetit u largua nga vendngjarja duke braktisur automjetin e tij pa kilometra nga vendi i aksidentit. Policia gjeti automjetin pranë fshatit Grabian. Kjo bërë të mundur identifikimin e drejtuosi si Elis Daka nga fshati Pluk i Lushnjës. Autori është palur në kërkim, ndërko që burimet mjekësore bëndjë ditur se fëmijet janë jashtë rezikut për jetën.